Diplomati slovak Miroslav Lajçak së shpejti do ta lërë postin e emisarit special të Bashkimit Evropian për Ballkanin Perëndimor dhe ndërmjetësit të dialogut Kosovë-Serbi. Gjasat më të mëdha për ta zëvendësuar atë i ka ish presidenti sloven Borut Pahor. Në një paraqitje publike, Pahor ka thënë se ka një plan për rikthimin e besimit dhe për vazhdimin e dialogut. I pyetur se çfarë do të ndryshonte në dialog dhe ku e sheh zgjidhjen, Pahor tha se këtë tani nuk mund ta thotë, por shtoi se është i interesuar për postin e emisarit special. Për këtë temë foli me Bota sot analisti politik Gani Qari. Fillimisht ai tha se emërimi i Pahorit do ishte një shpresë e madhe për dialogun Kosovë-Serbi dhe përfundimisht do merrte kahje pozitive. Analisti ishte kritik me qasjen e drejtanishme duke përmendur edhe idetë të errëta për themelimin e Serbisë së Madhe. Nëse ish presidenti i Slovenisë Borut Pahor merr postin e ndërmjetësuesit vetëm me këtë mënyrë veprimi, mund të ketë shpresë që edhe dialogu maratonik Kosovë-Serbi përfundimisht të marrë kahje pozitive, gjë që do ta bënte edhe garantimin e një të ardhme më të sigurt për të dy vendet dhe mbar Ballkanin Perëndimor. Përndryshe, rajoni është i rrezikuar drejt përse drejti nga idetë e errëta të kriminalëve Vučić dhe Dodik për Serbinë e Madhe apo të ashtuquajturën botë serbe në dëm të shteteve fqinje dhe popujve përreth. Tha Qari, krahas kësaj Qari përmendi edhe faktin se si Pahor në të kaluarën kishte propozuar një ide optimiste për integrimin e Ballkanit Perëndimor. Borut Pahor qysh më 2004 kishte propozuar edhe një ide mjaft optimiste si ajo për integrimin e gjithë Ballkanit Perëndimor deri në vitin 2030 në BE. Por për shkak të sfidave të mëdha gjeopolitike aso kohë të paparashikuara se do të ndodhnin në këtë formë dhe këto përmasa si lufta aktuale në Ukrainë, konflikti palestinez dhe sjelljet luftënzitëse të satelitit të Rusisë në Ballkan si Serbia, hegemoniste e gjithë kjo pothuajse është bërë e pamundur, deklaroi Qari.